Brittany, tu me donnes du bonjour. Ushtrime familjes edhe gjithë të qytetarëve të Elbasanit, qazimi ka qenë aty ku shumë për nesh ishin fillestarë në politikë dhe sa filluan të mësonin disa nga këto punë që mësohen vetëm kur je në kryet punës, që është kryetari i bashkisë. Që që kujtoj gjithmonë me shumë dashuri, gjithë humorin e tij dhe mënyrën se si na bënte pak më të lehtë, më sportive ato sfida që ne na dukeshin të mëdha sa bota. Kështu që do ta kujtoj gjithmonë për zemrën e bardhë, për batutën e fortë edhe për dashurinë e madhe që duroi me gjithë që pati mundësinë të bashkëpunojë. Dhe shpresoj shumë që Elbasani, jo vetëm Elbasani, po Tirana dhe miqtë pafund gjithë Shqipërinë do kujtojnë gjithmonë. Qazimi do të bëhet më gjatë në Elbasan. Punën e tij e ka sot konkrete në gjithë rrugët e Elbasanit, në sheshin kryesor të qytetit, në shkolla, në kopshën, në qerdhe. Është një kryetari qytetar modeli i Elbasanit, një politikan i cili ka bërë shumë luftra, jo vetëm në Elbasan, por edhe në politikën e madhe. Është i paharruar për të gjithë miqtë e tij, do t'i shprehë mbushëllimet familjarëve dhe të gjithë atyre që i kishin mik me zemër.